Opozita nuk të rriqet nga kërkesa e saj për heqjen e mandatit të dy deputetëve të majt. Në punimet e sejmës në Kuvend, Eduard Alimi deklaroi se parlamenti një javë më parë bëri grushteti kur rrëzoi kërkesën e demokratëve për të çuar në gjykatën kushtetuese mandatin e deputetit Rakip Suli. Sipas tij, ky parlament nuk mund të vazhdojë funksionin e tij përderisa nuk shkojnë para drejtësisë deputetët që përfitojnë fonde publike. Kemi një parlament ku deputetët marrin fonde publike me leje personale të kryeministrit. Dhe kryeministri dhe parlamenti refuzon t'i çojë para drejtësisë duke i mbajtur ata si të paprekshëm. Me qëllim, me dashje, realizon një grushteti kundër gjykatës kushtetuese, kundër demokracisë. Socialisti Rakip Suli kërkoi që t'i përgjigjej akuzave në drejtim të tij, por opozita bllokoi foltorën dhe nuk e lejoi të flasë. Pas kësaj situate të krijuar, kreu i Kuvendit Ilir Meta ndërpreu seancën plenare. Po, zoti Suli, me që përmendur emri, po. Po me qetësi, të lutem, zoti Flamur, të lutem. Ju lutem deputetëve, po lerni, ka drejtën e vet flasjes. Me rinisjen e seancës, situata vazhdoi e njëjtë. Deputetët demokratë qëndruan në foltore, ndërsa kolegët e tyre të shumicës diskutuan për ligjet nga vendi. Me mbylljen e diskutimeve kaluan në votim tre projekt ligje që ishin në rendite, ndërsa jashtë sallës ish kryeministri Sali Berisha kërkoi shkrirjen e parlamentit me argumentin se ai po konsumon grushteti. Situata është dramatike. Në këto kushte, parlamenti meriton vetëm një qëndrim, shkrirjen e menjëhershme të tij. Në kushte kur parlamenti ka konsumuar aktin më të rëndë kushtetues, grushtin e shtetit, ky parlament nuk meriton të ekzistojë më qoftë një ditë të vetme. I pyetur për byron e hetimit, zoti Berisha tha se duhet të votohet më një herë ngritja e saj. Skema ime është kjo. Të votohet byroja si kapitulli i parë, sepse janë një seri ligjësh dhe amendamentesh për të përgatitur. Të votohet byroja si kapitulli i parë në një marrëveshje e cila të detyroj pal që të votojnë çdo kapitull të reformës. Por nuk ka nevojë të presim fundin sa të miratohet amendamenti i fundit dhe të fillojmë votimin. Por Tauland Balla tha se e byroja e timit të shpjesë reformës në drejtësi, për cilën sipas tij kreu demokrat ka rënë dakord, por ai që del kundër është zoti Berisha. Partia Demokratike është në një situatë vështirë. Nuk ka qenë ndonjëherë më keq se sot në këto 25 vjet. Ndark bie dakord me Lulin, mëngjes e pris Aliu. Është reforma në drejtësi, ajo që do t'i japi fund një herë për gjithmonë gjithë kjo histori baltosje palës ndërmjet tyre, për aq kohë që ne duam të ngrejmë institucionet forta, të hetimit dhe të gjykimit, me qëllim që të gjithë ata që kanë probleme me drejtësinë në Shqipëri të shkojnë për para drejtësisë. Javën e kaluar, shumica rrëzoi kërkesën e demokratëve për të çuar në kushtetuese mandatin e Rakip Sulit, vendim ky që solli këtë lloj reagimi të opozitës në parlament.